Shkolla fillore Kirili dhe Metodi në Tetov pëthyr rregullat e procesit mësimor, kjo pasi që në klasat e dyta në të tre paralele të ekzistuese ka mbi 35 nxënës, te disa ky numër shkon edhe në 40 nxënës në klasë. Drejtoresha e shkollës Sihana Kaba Kasami thot se këtë brengë kanë adresuar në Ministrinë e Arsimit dhe Ministrinë e Financave, por nga tje nuk ka pasur përgjigje. Drejtoresha thot se ka gati 2 vite që kërkon hapje në një vend të ri të punës, por që deri më tani nuk ka pasur sukses. Kaba thot se për këtë gjë është njoftuar edhe komuna Tetovës, gjithsesi sektori për arsim. E vuaj këtë problem edhe vjet edhe këtë vit shkollor, sepse klasë e dyta i kemi, një klasë e kemi me 40 nxënës, një klasë e kemi me 38, me 39, me 37, po edhe klasë të para këtë vit shkollor i kemi të mbi populluara, dhe më thanë ngarkesë shumë e madhe, edhe pse ligji për arsim fillor, para shef neni për të numri nxënësve, thotë që një paralele mund të ekzistojë, domethënë maksimum deri në 3 nxënës. Mbi 3 nxënës domethënë e them ligjin. Ne në këtë rast e kemi thyer ligjin, mirëpo këtu e shoh problemin edhe problemin shumë të madh të Ministrisë së Arsimit, edhe të Ministrisë së Financave. Ne kemi bë disa herë në vit që më kërkesën të Ministrisë së Financave, mirë po nuk na jep lejen për finansimet e reja, duke e ditur se nxënësit jenë ka 40 në numër. Dhe më thanë, nuk ka shansë teorike ati të ketë sukses. Arsimtari, ku me di se që ka të bënë ati, dhe më thanë, nuk ka, duke i pa klasët tona, nuk ka edhe ajer për fëmit e kuma mësim. Ato janë shumë të vegjel, ato të ashtë zut përmend të hinë politika, po, sepse s'ka që ka na duhet në politika, mirë po, kjo pun duhet zgjidhet një orë e më shpejt. Brenga më e madhe për Kabën në zhvillimi i procesit mësimor dhe mungesa hapësirës kohore që mësuesi aty përkushtoi vëmendje të gjithë nxënësve njëjtë gjatë orës mësimore. Pa dashur të bëj dallime, drejtoresha tregon se në shkollën e tyre kanë një klasë me 3 nxënës maqedonas që kanë mësuesin e tyre, ndërsa tek paralelet shqip ka më shumë se 40 nxënës në klasa dhe asesi të bëhet zgjidhje për një vend të ri pune, me qëllim që të paksohet numri i nxënësve në klasa dhe që mësimi të zhvillohet në kushte normale. Te paralelet maqedone kemi paralele me një nxënës, edhe ajo merr rrugën e plot, apo klasa e parë 1, klasa e dytë 2, edhe kështu me radhë. Ato mund të bashkohen edhe të krijohet një financim i ri, domethënë pa hatërmbetje. Pa hatërmbetje sepse gjithë arsimtarët janë misionar. Gjithë arsimtarët janë misionarë, duhet pak ta shohim jo vetëm se të mirën personale, po të mirën e përgjithshme, ashtu? Nga sektori për arsim pranë komunës së Tetovës, thonë se ka disa herë që kanë dërguar kërkesë për një vend të ri pune, me qëllim për hapjen e një paralele të re në shkollën fillore Kirile dhe Metodi, por deri më tani, asnjëherë nuk kanë marrë përgjigje, as nga Ministria e Arsimit, por as nga Ministria e Financave. Ndërkaq redaksia jon dërgoi pyetje me shkrim deri tek Ministria e Financave, por as ne nuk morëm përgjigje. Gjatë 5 ditëve që pritëm përgjigje, Kabineti i Ministrit ka dërguar 10 njoftime për PR tekste, por asesi nuk u përgjigj në pyetjet tona. Sipas rregullores, një klasë nuk duhet të ketë nën 25 nxënës ose mbi 35.